Komisioni Shtetëror Zgjedhor vendosi që në Zhelin në fshatin Lërc në vendvotimin 2101 të përsëritet procesi votimit. Nga ankesa e koalicionit Vlen, u konstatua se në kutinë e votimit është gjetur një fletë votim më tepër, ndërsa mungojnë tre fleta të votimit nga materiali i mbetur. Në kryetaria e KSZ-s, Ditmire Shehu, u akuzua nga disa antarë për obstruksionin e punën e komisionit. Ajo kërkoi që arkiva e KSZ-s të tregon se kush i ka sjell ankesat. Këtë kërkesë të saj, dhe pse e ironizuan disa antarë, në fund me shumicë votash u votua që të mos sillen dhe të mos shqyrtohen, pasi komisioni vepron për ankesat e dorëzuara dhe jo për mënyrën se si janë sjellë në KSZ. Koalicioni Vlen ka 10 ankesa për njësinë 6 zgjedhore. Ankesa ka edhe VMRO, DPMNE dhe partitë tjera. Gjithse 27 ankesa kanë arritur në adresë të KSZ-s. Pas pranimit të njërës ankes, pala tjetër ka të drejtë të ankesës plotësuese në gjykatën administrative, e cila duhet të vendosë në afat brenda 24 orëve. Rivotimi në 10 qendra të votimit në njësinë 6 zgjedhore mund të sjellë ndryshimin në rezultatin final mes Frontit Europian dhe Koalicionit Vlen.